Klubi futbolistik Nanke në Suedi, pavarësisht moshës relativisht të re si klub, ka pasur tashmë një bazë të fortë në futbolin suedez, por mbi të gjitha është e armja e ndritur për të cilën po punon i gjithë stafi i klubit. Klubi futbolistik Nanke zhvidon aktivitetet e ndryshme brenda dhe jashta teritorit të Suedis. Fal drejtuesve tashmë ambicioz, të cilët zotrojnë aftësi të shkëlqyer futbolli dhe stërviten vazhdimisht. Skuadra A e klubit ka arritur që të luajë në divizionin 3 në kuadër të futbollit suedez. Objektivi i klubit është që përpara vitit 2026 të arrijnë të jenë pjesë e Superligës në kampionatin suedez. Përndryshe, klubi futbolistik Nanke ka arritur ta thyej rekordin në kryeqytet në ngritjen më të shpejt nga divizioni më i ulët në divizionin 3 në një kohë shumë të shkurtër. E nga aktivitetet e shumëta që klubi futbolistik Nanke është duke i zhvilluar, është po ashtu edhe ai në Shqipëri. Aktivitetet këto që kanë të bëjnë me ndeshjen kontrolluese. Hajde Nanke, come boys. Come boys, trustar. Oj. Hey, Marko, inde, inde. Nice to meet you. One for the place. Avash, avash, pas ngut. Chit. Si rezultat i kësaj, ne arritëm të realizojmë disa bashkëbisedime me krerët e klubit. Zotri Joakim Orten, kryetar i klubit futbolistik Nanke, me të cilin bashkëbiseduam në lidhje me përshtypjet e tij edhe mikpritjen që i është bërë në Shqipëri. Sa jeni të kënaqur me kushtet, atmosferën, por mbi të gjitha me mikpritjen e futbolldashësve këtu në Shqipëri, edhe gjithashtu edhe me kushtet e ofruara nga hotelet, po edhe infrastruktura e terenit. Jeni duke zhvilluar ndeshjen miqësore me klubin futbolistik Murlani këtu nga Shkodra. Na tregoni përshtypjet e juaja dhe sa jeni të kënaqur realisht me ecurinë e ndeshjes. Drejtori teknik i klubit është nga Shqipëria dhe përmes kësaj kena lidh, domethënë bashkëpunim dhe kontakte me Shqipërinë. Helt fantastiskt. Jättebra hotell, jättebra mat, jättebra... Shumë mirë, dhe me thënë fushat janë fantastike, janë më të mirë se në Suedi. Hoteli shumë i mirë, ushqimi i mirë, dhe me thënë gjithçka është super. Do t'i rekomandojmë klubet nga Skandinavia që të vinë këtu në Shqipëri. Men det är en bra värdemätare. Nu känns det som vi är klassen. Ka prit shumë mirë ekipin edhe Shkodra. Tash në këtë ndeshje po duket që na ndoshta jemi një nivel më lart. Edhe pse kena dytë përbashkët të dy klubet, jena e klubet treja me synime të larta, po kem pas pritje, mikpritje shumë mirë nga Shkodranë. Gjithashtu zhvilluam edhe një bashkëbisedim me drejtorin sportiv të klubit futbolistik Nanke, zotri Sali Shala, nga i cili kërkuam na tregoj pse pikërisht Shqipëria dhe kush janë planet për të armën e klubit. Për Shqipërinë e zgjodhëm sepse pikëspari na lidh sepse është vendlindja e shumicës stafit të klubit.
kena ndëgju, kena qenë Shqipëri, kena pa që ka kushte këtu, ka fusha të reja të mira, hotele shumë të mira, ushqim të mirë, edhe çmimet janë më të mira se sa në Spanjë apo Turqi apo vende tjera. Klubi ynë është, domethënë është në lupë para 6 viteve, ka thyer rekordin suedez për ngjitjen më të shpejtë nëpër kategoritë suedeze. Tani jena në kategorinë e tretë me synimin që para vitit 2026 jenë në litë. Ka ndonjë histori klubi futbolistik Naka të cilin ju e drejtoni? Po ka, dhe më thonë, kur kena themelu para 6 vitër, ka qenë komuniteti shqiptar në Stockholm që ka themelu. Gjitja shumë shpejt e klubit ka ardhë edhe falë shumë lojtarve këtu nga Shqipëria që ka nonë Suedi. Ka qenë lojtar nga Superliga dhe kategoria parë. Nuk dua t'i veqoj me emra, por kanë qenë shumë dhe na kanë ndihmuar që të ngritim shumë shpejt. Kështu që shpresojmë që klubi do të vazhdojë ngritjen së bashku me bashkëpunimin me Shqipërinë. Do të vini edhe herave të tjera në Shqipëri? Pa tjetër, nuk besoj që do të na ndonë diçka nga Shqipëria në ditë të ardhme. Gjithashtu realizuam edhe një bashkëbisedim me kapitenin e klubit futbolistik Naka, Markus Tonstrand, i cili na foli për pështypjet e tij. Ai është një femër ok për laget i Albanisë. Po, është era parë që na thonë. Si ju duket? Inan vi åkte hit hade jag bara sett bilder på Albanien och det var mer än förväntat. Jättefint och bra planering på hela lägret så det har varit fantastiskt. Është era parë që na shihni përpara vetëm foto që na po. Po deri tash gjithçka ka qenë super, domethënë hotelet, fushat, gjithçka ka qenë nivel. Det var högre än förväntat. Jag trodde det skulle vara lite lägre än vad vi hade pratat om, så det var bra. Kan qenë mbi domethënë parashikimeve tona, edhe pse rezultati ke pak më i thellësor, po e dim që kanë një ndeshje edhe më të fortë të martën. Och jag tycker framförallt i första halvlek bjöd upp till jättefin fotboll så vi fick det tufft men vi räddade ut det till slut. Sidomos në pjesë parë ka qenë ndeshje më e vështirë për neve, po ndoshta edhe kondicioni buni të vetë. Duhet theksuar që në një mot të mrekullueshëm, atmosferë impozante dhe një numër të madh të futbolldashësve, ndeshja ndërmjet klubit futbolistik Naka dhe klubit futbolistik Murlani ka përfunduar me rezultat 5-0. Në favor të Naka.